Ndryshime klimaterike të dekadave të fundit kanë bërë bashkë ekspertë të mjedisit përfaqësues të institucioneve dhe organizata që ndërveprojnë në mjedis, në mënyrë që të merren të lëna mbi ndikimin që kanë ndryshimet të tilla në mjedis. Ekspertët thonë se qëllimi është në fund të hartohet një dokument i cili shërben në rang prefekture, por përpara hartimit të tij duhet që të dim kapacitetet që ka çdo qark në përballimin e ndryshimeve të tilla. Sono Stella Beghini. Jam një konsulente ndërkombëtare, punoj për Kospen. Këto ditë këtu jam për të bërë një formacion për sa I përket ndryshimeve dhe adaptimit ndaj ndryshimeve klimatike. Kjo është një metodologji e re, pra është një proces I ri. Jemi duke bërë një këtë trajnim si një bashkëpunim midis institucioneve publike dhe shoqatave. Qëllimi është që t'i vendosim së bashku për të mësuar disa mjete apo se disa mekanizma se si të përballemi ose të përshtatemi ndaj ndryshimeve klimatike dhe është një metodologji e re që I vë së bashku për të arritur rezultate për të prodhuar një produkt. Ndryshime klimatike përfaqësojnë një kërcënim urgjent dhe potencialisht të pakthyeshëm për shoqëritë njerëzore, ndërsa ndikojnë në zhvillimin ekonomik dhe shoqëror. Ekspertët këshillojnë që të ketë plane veprimi në çdo qark në mënyrë që të përballohet çdo faktor negativ që vjen si shkak I ndryshimeve të tilla.